Lini dy gjysma limoni në furrë natën dhe do të habiteni kur të zgjoheni në mëngjes. Pasi gatuani të gjithë bezdisen nga aroma që ka mbetur në rroba, nëpër shtëpi ose edhe në ambiente të ndryshme kur keni ngrënë. Edhe pse hapja e dyerve dhe dritareve është alternativa më e mirë për të ajrosur shtëpinë, nuk japim zgjidhje përfundimtare. Por ka një truk të thjeshtë që mund të shpëtoni veten në pak kohë me këto gatesa me erë të pakëndshme. Gjithçka që ju duhet është një limon i ndarë përgjysmë. Para se të shkoni për të fjetur, vendoseni në furrë limonin e prerë përgjysmë dhe e lini derën hapur. Në mëngjes kur të zgjoheni, mbylleni derën e furrës dhe ndizeni atë për disa minuta. Më pas fikeni dhe hapni derën sërish. Shtëpia juaj do të mbajë një aromë të këndshme dhe për më tepër ju nuk do të keni as insekte në ambientet e saj. Limoni ka aftësinë të zhdukë të gjitha insektet, mizat e frutave që mund të gjenden në kuzhinën tuaj.